Në Kosovë, vendosja foli për referendum, në pritshmërit para zgjedhjeve, por edhe pas rezultateve preliminare. Por asht referendumi për cilin flet zoti Kurti, tashmë edhe zonja Osmani, garancia e plot për fytyrën e re të ekzekutivit dhe kapërcimin e krizës së parë, atë për zgjedhjen e presidentit. Numri i deputetëve që fitoi secila parti në Kosovë do të mësohet eksaktësisht pas numërimit edhe të votave me kusht dhe votave përmes postës. Deri më tani, lëvizja vetëvendosje ka marrë mbi 150.000 vota më shumë se në zgjedhjet e 2019-s. Pra, vetëvendosja fitoi 48% të votave apo mbi 374.000. Por si po e mendon vetëvendosja kalkulimin drejt vendimeve të rëndësishme, ku koha do të jetë një kushtëzim i rëndësishëm, kur edhe ecejaket e ndërkombëtarëve tashmë kanë filluar në adresë të selisë vetëvendosjes. Ne nisim trajtimin e kësaj teme me një lidhje virtuale e cila na çon në Prishtinë, më saktë zoti Armen Muja, i cili është kandidati që mbante numrin 13 në listën e kandidaturave për deputet të vetëvendosjes në këtë referendum. Mirëdita dhe mirësevini, zoti Muja. Mirëdita, Alba, mersi ju gjej. Fillimisht gjej rastin t'ju uroj në këtë ditë feste në 13 vjetorin e pavarësisë, por edhe për suksesin e fitoren tuaj, zoti Muja. Faleminderit. Faleminderit shumë. Do doja ta nisja me ditën e festës sot, 13 vjet pavarësi për Kosovën. Si e gjen vendin kjo fest? 13 vjetori i pavarësisë në fakt e gjenë Kosovën me shumë sfida të brendshme, por shumë ambicioze për të ardhmen. E vërtet është që në këtë cikl zgjedhor ne kemi marrë një mandat për t'i adresu tri sfida kryesore që i ka Kosova. Edhe para lidhet me pandemin, COVID-19, dhe nevojën për vaksinimin e popullsisë, për t'i dhënë një shteg rikthimit normalitetit ekonomik, sepse ka pas edhe pasoja sociale. Edhe në fund është për sforcimin e rendit dhe ligjit në Kosovë. Këto janë tre nga prioritetet kryesore të këtij cikli zgjedhor dhe janë bazamentet kryesore mbi të cilën do ndërtohet edhe qeveria Kurti II. Zoti Muja, pavarësisht se do duhet pritet të numërohen përfundimisht të gjitha votat e mbetura dhe ato të kushzuara dhe votat e diasporës, pra të dërguarat me postë, në pritshmëri tuaja besoj nuk ka ide për një ndryshim drastik të rezultatit final atit të certifikuar. Dhe besoj në këtë prizëm vetëvendosja tashmë ka filluar t'i bëj kalkulimet e veta. Ka pikpyetje për fytyrën e re të ekzekutivit Kosovës. Unë thash që në hyrje zoti Kurti foli për një referendum, foli për vetëvendosje edhe për vendimin e së ardhmës, megjithatë në kalkulim edhe në shifra numerike, kjo duket e pamundur. Pra do t'ju duhet një bashkëpunëtor për të formuar ekzekutivin e ri. Çfarë po kristalizohet në këtë drejtim ose çfarë po mendon vetëvendosja në këtë moment? Jo, në fakt unë mendoj që pas numërimit të gjitha votave, përfshirë ato me postë diasporës, unë pres që lëvizja vetëvendosje t'i ketë votat e mjaftueshme për të krijuar qeveri. Dhe këtë rezultat ne e presim brenda javës, do më në 7 ditë nga sot, ne mu takim edhe një ide, do të mbi numërin total. Me gjithat është bindje me fuqishme që pas numërimit të gjitha votave, vendosi do t'i ketë të gjitha votat e nevojshme për të kriju qeverin. Ne gjithësësi do të kemi mandati, fakt mesajë kryesori votusit në sëvarë, ka që qenë që dëshiron Albin Kurtin kryeministër, dhe Vjosa Osmanin presidente, dhe me këtë bi gjysma elektoratit në Kosovë ka dhënë mesazhin e vet. Zoti Muja, kur thoni që në parashikimin tuaj edhe në bindjen që keni në këto moment pas certifikimit rezultatit do të arrini të formoni qeverisjen e re, sa do të thotë, sa është pritshmëria juaj për mandatet e marra? A mund të shkojë më shumë se 60 ose 61 ulse? Po saktë, unë pres 61, kemi 61 deputet. Për arsye sepse pjesa mbetur e votave me kusht dhe pjesa e diasporës, jo një përqindje konsiderushme e votave që mund cilën nga 5 dhere në 6%. Dhe kjo mund të ndryshoj përmbajsisht edhe rezultatin si në favor të vetëvendosjes, po se po, mirë po ashtu edhe ti ul pak edhe numrat e partive tjera. Është historikisht dihet që diaspora përgjithsisht voton për lëvizjen e vetëvendosjes. Mërgata të cilës mund dëshiroj ta falimderoj për gjithë angazhimin e tyre në këtë cikl zgjedhor, edhe votat me kusht.
Unë mendoj që aty do të jetë edhe numri i nevojshëm i deputetëve për të krijuar qeveri. Sotim uja, me gjitha të diskutimi paralel që u bëshë në kryet herës, edhe para zgjedhjeve, edhe pas marjes rezultateve preliminare, ishte sfida e parë që do të keni, e që është zgjedhja e presidentit Republikës. Në qofë se do të arrinë në 60 ose 61 mandate, çka është bindja ju e këti momenti? A u aletëson kjo zgjedhjen e sfidës parë, pra për zgjedhjen e presidentit, sepse sërish do t'ju duan forca mbështetëse, pra 2/3 e parlamentit dhe nuk është pak. Në vërtet, është do ta bëj një korrektim këtu, sepse për zgjedhjen e presidentit, momenti kur ti ke votat për krimin e qeverisë, me automatizëm i ke edhe votat e mjaftueshëm për zgjedhjen e presidentit. Kjo është e para. E dyta është e vërtetë që kërkohet në bazë vendimit gjykatës kushtetuese, kërkohet prezenca e 2/3 të deputetëve në parlament, jo domosdoshmërisht të gjitha votat e tyre. E treta është që edhe aty unë nuk parashoh ndonjë sfidë. Për arsye sepse Kosova ka jashtëzakonisht shumë sfida që duhet i trajtoj në afatshkurtër, përfshirë pandeminë, edhe nevojën për rikuperim ekonomik, edhe ne presim që në bashkëpunim me kemi edhe kandidatura tjera për president, edhe parti tjera, po ashtu të shfrytëzojnë rastin tjerë në parlament, dhe Kosova të ecë sipas kahjes së re, ashtu siç është edhe verdikti i votuesit në Kosovë. Në zgjedhjet e 14 shkurtit. Sotim uja, për llogarisim alternativën që do të keni nevojë për shembull për ndihmën e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës dhe zotit Aradina, që ka qenë një potencial i mundshëm bashkëpunimi dhe nuk ka pasur vija të kuqe nga të dyja palët dhe zoti Aradina ju a ka rikujtuar edhe në natën e zgjedhjeve teksa po dilnin rezultatet. A do thotë kjo se mund të harmonizoheni ose të keni një dakordsi edhe ai pretendon postin e presidentit ashtu si zonja Osmani, cilës pothuajse ja keni premtuar sepse e thrisni si presidente? Ashtu dhe Vjosa Osmani do tjetë presidente e Kosovës. Ky ka qenë edhe mesazhi kryesor i popullit Kosovës. Albin Kurti do tjetë kryeministri i Kosovës. Ky është po ashtu mesazhi i popullit Kosovës në këtë zgjedhje. Ne presim që gjitha parti tjera të ushtrojnë drejtën e tyre ashtu si që ka dhonë nga votusi kosovar, të jenë në parlament atë ditë, propozojnë kandidaturat e tyre po ashtu, edhe pastaj të matën forcat në parlament, të cilat unë e besoj, fuqimisht i ka lëvizjeve dëndosje zbashku me Vjosa Osmani. Pra, nuk e shihni si sfiduese, me gjitha të do duhet presim edhe certifikimin e rezultateve për të folur me kalkulime koncize dhe të sakta. Me gjitha të pyetja ime tjetër është për lëvizjet e fundit që kanë ndodhur në skenën politike vetëm pak orë pas publikimit të preliminareve. Edhe kam fjalën kryesisht për atë qëndruarit automatikisht në opozitë që u deklaruan shumë shpejt, nga ana tjetër edhe për lidhjen demokratike të Kosovës, ku pa diskutim nuk mund shmanget dorëheqja e zotit Mustafa edhe shpërbërja e kryesisë. Në këtë moment e këto rrethana ku është lidhja demokratike e Kosovës. A e shihni si alternativë të mundshme ndoshta rikthimin e zonjës Osmani në LDK edhe një bashkëpunim të mundshëm në koalicion me ta? Jo, nuk jam i vetëdijshëm dhe nuk e besoj që është menduar në drejtim deri tash. Ajo çka unë mendoj është që lëvizja vetë ndosje dhe zoti Kurti kanë qenë jashtëzakonisht të sinqertë dhe të qartë të për gjithë ofertën politike që kanë pas para këtyre zgjedhjeve. E dyta është po ashtu në mesin e parimeve kryesore që kanë udhëheqë këtë kampanjë televizive dhe ndosje ka qenë që të komunikohet eksaktësisht se çka po i ofrohet popullit të Kosovës para dhe pas zgjedhjeve. Oferta e televizive dhe ndosje ka qenë Albin Kurti kryeministër dhe Vjosa Osmani presidente. Gjithashtu në parimin e katërt ka qenë oferta për ndryshim. Pra, do të thotë mesazhi kryesor i votuesit kosovar ka qenë që dëshiron një kaje të re për Kosovën me forca të reja politike, me fytyra të reja politike. Kështu që nuk e shoh asnjë breng, unë po ashtu pres edhe partitë të tjera edhe faktorë të tjerë falë të interesit të mirë kuptojnë, do të thotë vullnetin edhe të respektojnë vullnetin e popullit Kosovës. Gjithashtu pres që në mënyrë imediate qeveria Kurti i dytë të formohet edhe t'i adresoj sfidat të cilat janë të shumta. Alba, unë kam qenë në terren, kemi qarkullu, kemi diskutu me votusit, edhe gjenja në terren Kosovë është jashtëzakonisht e vështirë, ka shumë sfidat të cilat duhet të trajtohen me njëherë, ato lidhen pikës pari me nevojën për vaksinimin e popullsisë, për ta kontrolluar pandeminë,
E dyta është i nevojshëm kontrollimi i pandemisë, mënyrë që pastaj të hapet një shteg zhvillimit dhe rikthimit të normalitetit ekonomik. Ka vendet punës që janë humbur si pasoj e ngjecjeve dhe shkurjes ekonomike dhe ne duhet një imediate të intervenojmë atje. Dhe se treti, mesazhi i popullit Kosovës ka qenë që e do një Kosovë evropiane, një Kosovë ku sundon rendi edhe ligji, edhe këto e do t'jenë tri prioritetet kyqe të qeverisë Kurti 2, edhe këto janë të nevojshme, sepse në gjitha raportet ndërkombëtare përfshirë raportin e progresit bashkimit evropian, përfshirë raportin e departamentit shtetit, këto janë prioritetet kryesore që lidhen me Kosovën dhe unë besoj, janë po ashtu edhe prioritetet që do t'i mundsojnë Kosovës me lëvizjen nga një stat si që ishte i trajektore e rënjes ekonomike dhe politike, drejt një stadi të rizhvillimit të sforcimit politike dhe ekonomik, dhe kjo është agenda e qeverisë Kurti 2. Urojmë tjetë kështu me gjitha të kurimi tek agenda dhe prioritetet tua, do më duhet të rikthejmë pikërisht tek Departamenti Amerikan i Shtetit. Sinjalizimi i parë përveç përgëzimit për qeverinë e re edhe rezultatin, ishte pikërisht në prioritizimin e dialogut me Serbinë. Ju e lexuat me vëmendje, besoj dhe keni marrë sinjalet që Departamenti donte të çonte në adresë televizjesve vendosje. Apo se keni parë si një alarm ose shqetësim të faktorit ndërkombëtar për qëndrimet e Zotit Kurti në raport me dialogun, ai është vendosur në listë tek e 6-ta ose 7-ta pike prioriteteve, megjithatë duket se po ndryshon mendim, tha se ndoshta do duhet ta rikthente në fillim meqense ka dhe një lloj presioni që na nisje nga faktori ndërkombëtar. A është ky një alarm që vjen që në kryet herës nga Departamenti Amerikan i Shtetit dhe Bashkimi Evropian? Alba qeveria Kurti 2, zoti Kurti dhe Vjosa Osmani dëshirojnë të ndërtojnë raportet më të mira të mundshme me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian. Orientimi i popullit Kosovës ka qenë perëndimi dhe unë mendoj që kjo agendë vetëm do të forcojë të gjitha praktikat e qeverisë të cilat kanë qenë jo perëndimore, po ashtu do të adresohen dhe Kosova një mend do të jetë partner me perëndimin në gjitha aspektet e mundshme. Ne po ashtu presim që Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian të na mirëkuptojnë në fazën fillestare që këto janë prioritete Kosova lënë nga brenda dhe ne duhet i adresojmë këto sfida. Sepse pandemia dhe ka shkaktu jashtëzakonisht shumë probleme të natyres sociale edhe natyres ekonomike dhe presim që ashtu si që e kanë në rolin kanë qenë pishtarë të demokracisë gjithandaj në përbot, po ashtu të ndihmojnë Kosovës në adresimin e këtyre sfida në mënyrë imediate. Zoti Muja, me qënë se edhe Zoti Kurti gjithë fushatës, por edhe pasaj këmgulli se do duhet ishën çështjet edhe agenda e brëndshme e prioritetet shumta duke nisur nga sigurimi i vaksinës dhe menaxhimi i pandemisë që do të merrnin kohën ose do të ishin prioritetet më të rëndësishme në listë. A janë këto motivet me cilat ndoshta do t'ju drejtoheni edhe faktori ndërkombëtar për mirë kuptim duke i kërkuar më shumë kohë në zhvendosjen e dialogut pikërisht për një interval të dytë kohor? Në përgjithësi, unë e presë Zoti Kurti dhe kryeministri dhe presidenti atë dakordohen të harmonizohen sa i përket politikës së jashtme të Kosovës. Mirë po, këshilla ime, në rast se konfirmohet mandati për deputet është që Kosova duhet i kthehet vetvetes. Duhet i kthehet vetvetes, sepse këto zgjedhje ka pasur dy oferta. Njëra ofertë ka qenë që ne nga levizjeve dhe vendosje, mesazhe im para votuesve mi ka qenë që ne duhet i kthehemi i Kosovës, ta forcojmë qeverisin, ta forcojmë zhvillimin ekonomik, ti ndalëm këtë ikjen masive të trive që i ngjan vitet 90-ta dhe ti hapim vetes një perspektivë të re zhvillimi, duke i adresu sfidat që parandalojnë përparimin e Kosovës, kurse oferta tjetër e poli tjetër ishte dialog edhe asfalt. Këshilla ime për Zotin Kurti dhe këtë doja thëm edhe në platforma tjera në parlament është që Kosova duhet i kthehet vetvete, ta forcoj pozicionin e vetë, ta ndaloj trajektoren e rënjes politike të Kosovës. Dhe në fund, në fazën e dytë, që shumë e rëndësi të jetë në koordinim dhe në harmonizim të vazhdueshëm me partneret më të afërt të Kosovës, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian, mirë po, dialogu duhet të ndryshoj kahje, dialogu kur vjen ai duhet bëhet në soaza të dy vendeve të barabarta, duhet të adresoj çështjet që janë prioritare për Kosovën,
E vërtetër që ne duhet shikojmë ka ardhmja mirë, po Kosova ka shumë çështje të së kaluarës që ende rëndojnë mbi zhvillimet tona sociale dhe politike, nevoja për të paqetur reparacionet e luftës dhe treta është nevoja për t'i adresu krimet e luftës në Kosovë, të cilat ka nevojë të adresohen sepse ende nuk i dim asgjë për fatin e gjithë atyre të vdekur. Këto janë prioritetet të Kosovës, këto janë dhimbje të popullit të Kosovës dhe nuk shoh arsye që këto të na ndeshin në asnjë formë të mundshme me asnjë partner ndërkombëtar. Pikrisht do të muja, prandaj urojmë që dialogu mos ta mbaj peng zhvillimin e Kosovës edhe më tutje mos të qëndroj Kosova dhe qytetarët e saj në stagnacion. Alba, unë du t'jem i sinqert me ju dhe du t'jem i drejt për drejt. Populli i Kosovës e don bashkëpunimin rajonal, është një prej aty në votuesve dhe popujve që është më pro-perëndimori i mundshëm në çdo opinion ose çdo anketë ndërkombëtare. Domthonë ne nuk kemi asnjë sfidë në drejtim. Megjithatë, ne duhet të ndajmë. Ne jemi shumë të interesuar të ndërtojmë raporte sa më të afërta të mundshme me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian. Ne jemi po ashtu të interesuar të ndërtojmë një qeverisje plotësisht evropiane, të adoptojmë edhe praktikat evropiane në Kosovë. Megjithatë, unë e pres që në raport me Serbinë të ndeshemi sa i përket me Serbinë sa i përket interesave. Ne nuk e kemi në agjendë. Agenda e dialogut në 10 vitet e fundit ka qenë plotësisht e dominuar nga idetë arkaike serbe për ndarjen e Kosovës. Ato do të duhet të bëhet qartë, do të edhe nga Serbia dhe faktorët ndërkombëtar që ato nuk do të implementohen në Kosovë. E dyta, ne nuk jemi të gatshëm, ky do të jetë edhe sugjerimi im për zotin Kurti dhe Vjosa Asmanin, nuk jemi të gatshëm të dialogojmë ose negociojmë për asgjë që e prek rendin e brendshëm kushtetutës Kosovës. Dhe në fund, ne jemi shumë të interesuar që dhe Serbia të njehë këtë realitetin e shtetit drejt Kosovës. Po me gjithatë, në rast të mos marveshje, unë besoj që parimi reciprocitetit, ashtu si që njehë drejta ndërkombëtare, duhet jetë parimi i qeverisës të marrëdhënie mes dy shteteve. Dhe besoj se e keni ndjekur Beogradi zyrtar figurat më të rëndësishme në krye me Dačić e Vučić që kanë lexuar ardhin e Zotit Kurti në pushtet fitoren e tij si një vështërsi edhe më e madhe për dialogun mes palëve. Ardhja e Zotit Kurtit, Alba, do të është lajmi më i mirë për Ballkanin perëndimor. Ardhja e Zotit Kurtit dhe Zoti Kurti dhe Vjosa Asmani është një shej që edhe Ballkani perëndimor po ecë drejt një transformimi politik drejt përafrimit dhe konvergjencës me Bashkimin Evropian. Unë mendoj që kjo është një jehon pozitive edhe për këtë rajonin. Zoti Kurti nuk është prodhim konjunkturash e të gjallëqe politike, nuk është prodhim i interesave planore, as politike, mirë po është oferta e popullit të Kosovës, plotësisht e sinqert, është mesazhi më i mirë popullit të Kosovës, ka edhe për Ballkanin, edhe për Evropën. Kështu që, si përfundim, fitoria e Zotit Kurti edhe Vjosa Asmani të ketë një hap pozitiv edhe në rajon. Ne presim po ashtu që edhe andej në Serbi të ketë reflektim mbi pozicionin e tyre, të ketë një reflektim që Kosova do të ecë drejt hapit të zhvillimit dhe të Bashkimit Evropian dhe agjenda e tyre për ta pasur Kosovën të nënshtruar dhe të ndërtuar nuk mund të ketë. Zoti Muja, me qënë se folëm për rëndësin e raportit të mirë me miqta ndërkomtar, nga anë atjetër edhe për normalizimet e mundshme me Serbin, rikëthemi në rajon, ashmë tepër, afrohemi në Shqipëri. Në listën e prioriteteve tuaja, në regulimin ose fortifikimin e mardhenjive, ku qëndron Shqipëria dhe qëfar keni menduar për raportin me Shqipërin? Ndoshta për lecimin e rëzuarjen e disa barikadave që egzistojnë e që kanë qënë vështërsi mes dy kombeve shqiptare. Natyrisht Shqipëria është prioriteti, është në prioritetin më të lartë për afrimi i marrëdhënieve dhe heqja e gjitha barierave që kanë pengue komunikimin dhe normalizimin e raporteve ekonomike shoqërore me Shqipërinë do të adresohen. Unë duhet t'i përmendë që ne do të bazohemi në praktikat më të mira evropiane për t'i adresuar sfidat që në një parandalojnë bashkëpunimin dhe thellimin e integrimit ekonomik. Tregut punës, arsimit, që është shumë e rëndësi, shkëmbimeve edhe bashkëpunimit kulturor. Pastaj
nevoja për harmonizimin e politikës jashtme dhe potencialisht të mbrojtjes. Të janë disa nga agendat në programin e lëvizjes, disa prioritet në programin e televizive vendosje. Ky parafrim duhet është në suazat e praktikave që ndjekin edhe vendet e Bashkimit Evropian dhe kjo duhet jetë, duhet të shihet dhe edhe unë presë si po ashtu edhe forcat politike në Shqipëri të bëjnë hapat e tyre të nevojshëm për t'ia besuar këto bariera. Zoti Muja, unë ju falenderoj për sot, besoj takimet e ardhshme do t'i kemi pas certifikimit rezultateve kur mund t'flasim më sigurt. Faleminderit që ishit me ne. Ishte krahasia, Alba, ju përshëndes, përshëndetje edhe për audiencën e juve në Shqipëri. Faleminderit.